E intja rezultojë një dit gjatë bisedime që negociatash për kërë demokratin Lulzim Pasha për të këthyrë për gjigjen për fundimtare për reformën zgjedhore për të cilën ambasadori Amerikanë e Juri Kim eftojnë brëmën e të mërkurës. Ditën e ti të punës, kriju e pozitës e nisimi një takim konsultues me të mandaturin e partiz demokratike në tryezën e reformës zgjedhore o ertë Biluk Pashi. Disa metra larkë se lisë blu. Diplomatët e angazhuar për të nëzitur palët drejt një drafti konsensual për reformën zgjetore, unë blodhën një takim konsultues në zyrën e diplomatit të bëjes, Luigi Soreca. Në takim, mërë një pjesë dhe ambasadori e Shëbaz, a i Britanisë madhe, por edhe ambasadori o së bëjes, Borshart, dhe a i Gjerman, Peter Zingraf. Në përfundim të takimit, ambasadorët nuk folën, duke i dhënë sëri shko opozitës të thot fjallën e saj. Orët e ti të konsultimeve me ekspertët zjetëtorë, basha i ndërprejur në mesdit, kur në një drejkë pune, u takua me ambasadorin Gjerman Zingraf, i cili ishte dhe në takimin konsultues me diplomatët e tjerë. Pas drejkës e punës që shvilloj me ambasadorin Gjerman Zingraf, basha aftoj në zyrën e ti për një takim konsultues, Monika Kremadhi në LSI-s, shpëtimi drizin e pdj por edhe Republikanin Fatmir Mediu. Qështë e administratës gjedhore vion të mbaj të ndarë ma dhe opozitën. Formule e propozuar nga shumica, e cila gëzon dhe mbështetin e faktorit ndërkomtar, i formaton komisionet zjedhore, me tre antarë të zgjedhur nga administrata publike për mes një shorti rastësor. Antarët përgjigjës për procesin zgjedhur do të monitorohen nga katër përfajsues të propozuar në mënyrë të barabart, dy nga majoranca dhe dy nga opozita. Pikpyjtit të opozitës lidhen me një dështim të mundshëm të teknologjisë në zgjedhje dhe për këtë, kërkojnë që në gjithë zonë ku identifikimi biometrik nuk do të funksionoj, formatimi i komisioneve zgjedhore të jetaj aktuali me përfajsues të përpozuar nga forcat politike, por dhe pas dy urve negociata, alatat e demokratve u larguan pa një dakorci nga Selia Blu. Por dhe pas urve të gjata të konsultimeve me ekspertet e ti zgjëdhor, Lydzim Basha ende nuk e ka përgjigjen definitive, saj të konë kompozimit të komisioneve zgjëdhore dhe komisioneve të numërimit në zgjëdhet parlamentare të vitit 2021. Nga Selia e Partisë Demokratike, për ABC News, Eugene Mustafaraj.